Partia Demokratike ka zhvendosur protestën kundër qeverisë Rama në Strasburg, para Parlamentit Europian, për të përcjellë mesazhet e tyre për eurodeputetët. Pankartat që mbanin në duar rreth 30 deputet ishin në gjuhën angleze, me mbishkrimet ku kërkohej liri për kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha dhe ish-deputetin Ervin Saljani. Po ashtu, në pankarta kishte edhe akuza ndaj kryeministrit Edi Rama, ku shkruaj se ai bashkëpunon me krimin organizuar dhe se Shqipërinë e ka kthyer në një narkoshtet. Për Klan News, deputeti Sajmir Koreshi ka zbuluar edhe qëllimin e kësaj proteste. Ne të kështë apëndot realisht në Shqipëri, për të që ka ndodhë në gjukarët e shtetur, se të tashme krimi organizuar vendos në lista deputet, pra bështore gjithdo gjithë tjetër, janë absolutisht të pa informuar parlamentin Europian në gjithë për kësaj. Deputetet e tjerë shprehen se kjo formë proteste është për t'u treguar ndërkombëtarve keq qeverisjen që po bëhet nga socialistët në vendin tonë. Janë informuar për sulmin e vazhdueshëm ndaj opozitës nga ana e majorancës, burgosjet politike, leadershipit të opozitës, ndikimin e krimit organizuar dhe korrupsionit në situatën në vend. Propaganda e Edi Ramës nuk e bën të mundur që europarlamentarët të jenë në dieni të asaj çka ndodh në Shqipëri. Qëllimi është të përçohet mesazhi tek kolegët parlamentarë europian që Shqipëria ka nevojë për zgjedhje të lira e të ndershme. Zgjedhjet realizohen nëpërmjet një qeverie teknike pa kryeministër Edi Ramën, që të kemi mundësi që vota të jetë e lirë dhe e ndershme. Në këtë protest, deputetët u ndanë në dy grupe. Ata që protestuan për rreth një orë para Parlamentit Europian dhe një grup tjetër u fut brenda këtij institucioni për të zhvilluar takime me eurodeputetët, ku i kanë informuar për kauzat e tyre. Bëhet fjalë për deputetët Gazmend Bardhi, Flamur Noka, Jorida Tabaku, Albana Vokshi dhe Agron Gjekmarkaj. Pas protestës jashtë territorit të Shqipërisë, Partia Demokratike vion përgatitjet për protestën e 29 tetorit, e cila përveç Tiranës do të shtrihet edhe në qytete të tjera, duke synuar bllokimin e disa rrugëve kryesore.